sa shumë gjëra do bëjmë ne shqiptarët, Flori, një herë do bëjmë si amerikan, një herë si europian, lumne. Më trembet atë çfarë do bënim? Çfarë do bëjmë? Do progresojmë. Do zhvillojmë vetveten. Dhe si zhvillojmë vetveten? Jo vetëm brenda kufive, në Shqipëri, në infrastrukturë, në investime strategjike, në rikonceptim të mënyrës së taksimit e tjerë, por edhe kur shqiptarët shkojnë dhe kontribuojnë në çdo cep të botës, kontribuojnë kështu edhe falë zotësisë së tyre. O, pse kemi ne shqiptarë që kontribuojnë në çdo cep të botës? Jo, o zotë i madhë, sa i kesh, je shumë i kesh. Jumë shumë i kesh, kurioza, kemi. Po, madje edhe nga ata që futen edhe në politik, dhe pse jo, zëri tyre në të ardhme, në politikat caktuar edhe vendeve të ndryshme, do të jetë zërë shumë i rëndësishëm për përmirësimin e jetës ati qytetja apo ati shteti. Se dim, duke shumë e vështirë që të ketë shqiptar të bëngët. Pe, duke ty e vështirë, sa mos besu e si e ja, se unë ta vërtetoj tani, do shkojmë në Toskana, për çfarë një ndryshe Toskanën ti. O, më pëlqen atje, sepse kam parë këtë filmin Gladiatori, dhe janë zhvilluar disa skena, është një skenë shumë e bukur e këtit Russell Crowe. Po, ty vetëm gladiatorit. Për vreshtat e rushit. E, pra, vreshtat e rushit, pastaj vera që ne konsumojmë, vaj i ullirit e tjerë, po kemi dhe shqiptarë atje, dhe ne do të përshëndesim tani, dhe do të themi mirëmëngjes, pikërisht, kandidates për partinë e Fratellit d'Italia në zgjedhjet lokale që do të mbahen në 12 qershor, Edlira Seferi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes juve të gjithë, faleminderit për ftesën dhe faleminderit për prezantimin. Mirëmëngjes zonja Seferi. Kënaqësi t'jemi bashkë në studio dhe për të folur pak dhe për jetën tuaj, sepse do të flasim pikërisht për jetën tuaj në politikë, por ama është për ne një kuriozitet shumë i madh të njohim një shqiptar të arritur kryesisht në shtetin e Italisë. Faleminderit. Dhe unë si gjithë shqiptarët e tjerë para 25 ditësh kam emigruar në Itali dhe jam lindur dhe rritur në Sukë së Durrësit, kam mbaruar fakultetin për gjuhë letërsisë në Tiranë dhe po ashtu kam ndjekur studimet për disa vite në fakultetin e juridikut. Kam punuar për disa vite para se të vija në Itali si mësuese gjuhë letërsisë në Sukë. Dhe për motive familjare emigrova si gjithë me gjithë familjen dhe kam tani dy djemtë të mrekullueshëm që jetojnë me mua në Luka. Asa mirë. Tani në... Luka është me gjithmonë një qytet shumë i bukur, biles shumë turist dhe shumë vizitator që vinë nga gjithë bota thonë që është një bijou, është një perlë, me të vërtetë është qytet i bukur. Kanë një nivel të lartë jetese, kanë edhe një fanatizëm për ta ruajtur vlerat kulturore, vlerat e një ndërtimi antik, ku me gjithmonë dhe sekreti për ta mbajtur Lukën gjithmonë vizituar në të tjerët, është sepse kanë qenë shumë kurues të veprave të artit që kanë. Ndërko, teksa ju na folët pak për jetën tuaj, se si keni ikur pra drejt Italisë dhe më pas kontributin tuaj, ndërko, shpesher ka një pikpyetje, si është gjëndur zonja Seferi përfshirë në politika, ishë më te për teksa ju kandidoni për këshiltare të këshillit bashkiak atje? Po, para se të kandidosh, të flisja për kandidimin, ishte dhe kjo tema që u lidh me kandidimin, është sepse unë jam prezidenti një shoqate sociale Ngrohtësia, që punon prej më shumë se 20 vitesh në aktivitetet sociale dhe shëndetësore në Itali, ku merrem me punën me një aktivitet kurues, shoqëror, psikoedukativ, një punë shumë konkrete dhe humane si për të mushuarit që kanë nevojë edhe për të miturit me problemet ndryshme familjare. Dhe puna që drejtoj është një sektor që zgjidh shumë probleme sociale në territor, si në lidhje me komunën, si në lidhje me zyrat social shëndetësore, dhe mbartë shumë profesionalitet dhe humanizm, sepse është një mision puna që bëjmë aty. Pra duket sikur e pas keni dhënë kontributin tuaj shumë të vlefshëm për sa i përket anës sociale në qytetin ku jetoni, duket sikur e keni merituar një vend në Këshillin Bashkiak apo jo? Absolutisht po. Me ju thënë, sinqerisht, propozimi që erdi për të më kërkuar për kandidim ishte një insistim që bëri komisari partisë Fratelli d'Italia dhe kandidati për kryetar bashkie Mario Bardini, ku gjithë së bashku janë brënda një koalicioni me gjitha partitë e djathës në Luka, dhe ku ndryshimi nuk, për ta ndryshimi nuk ngele thjesht një thënje, një slogan premtues steril, por
Për ta është një qëllim i madh për ta shoqëruar qytetin e Lukës drejt një të ardhmeje, me një drejt një ardhmë më shumë drejt kompetencës dhe bashkëpunimit dhe një largpamje për një program më kohëgjatë. Megjithatë, si rrjedhoi edhe profesionit tuaj, pra që tashmë është bërë një gërshetim mes politikës dhe profesionit, do duhet që ju të jeni në kontakt vazhdueshëm me qytetarë të ndryshëm. Pa diskutim, ndoshta në këtë qytet mund të jenë edhe të tjerë shqiptarë. Si është marrëdhënia juaj me ta, cilat janë problemet kryesore që ata hasin? Marrëdhënia ime me raportin me komunitetin shqiptar është shumë i ngushtë. Unë jam shumë lidhur me shumë familje dhe gra shqiptare, ku disa prej cilave bashkëpunojnë me mua prej shumë vitesh dhe me gjithmonë jam gjithmonë në kërkim të grave shqiptare, sepse edhe puna që hapa në fillim para 20 vjetësh, për mua ishte një qëllim i kryesor, ishte të punoja me gjitha gratë shqiptare, sepse atë bashkëpunim dhe atë mirë kuptim dhe atë bashkëpunim vetëm edhe me shkëmbimin e syve nuk e gjen me komunitetet e tjera, kështu që unë jam shumë e dashuruar me shqiptarët. Pastaj bëjmë një punë në territorin e Lukës dhe ka dhe shumë gratë, cilat përveç se punojnë tek unë dhe kemi një rrjet shumë të hapur, janë shumë gratë që investojnë energji dhe formacion, bëjnë shkolla, bëjnë kurset ndryshme dhe një impanim për një punësim akoma më të mirë dhe akoma më cilësor. Kam lidhje edhe me shumë të rinj dhe shumë studentë që kanë mbaruar, që mbarojnë studimet në Lukë dhe kryejnë tekun shërbimin civil me stazhe, formacioni pas shkollore të ndryshme, ku drejtojnë në shoqatën time sociale. E qarkon, nëse referohemi pak fushatës, zonja Seferi, si ka shkuar deri tani? Edhe për të kuptuar ndoshta edhe ku dallon nga fushatat që realisht të zhvillohen këtu në Shqipëri? Natyrisht, po punojmë si në çdo fushat dhe objektivi kryesor i çdo fushate është të mbledhë sa më shumë vota. Komuniteti shqiptar ka shumë persona që janë në qytadinancë dhe me qytetarinë italiane, por jo vetëm. Kërkojmë që të mbledhim shumë vota edhe nga vetë komuniteti lukez. Janë shumë persona që kemi lidhe dhe në kanë premtuar votën. Prania ime si shqiptare në kandidimin për këshillin komunal në Luka, prezanton edhe një zët kolektivit shqiptar që jetojnë këtu në Itali, sepse prej shumë vitesh, dhe që paraqesin një shembull të një integrimi me të vërtet lartë. Për mua është një moto që unë kam, ku suksesi çdo shqiptari është edhe suksesi im. Dhe kudo që ndodhen, jo vetëm në Itali, unë ndjen pjesë e çdo hapi që ata ndërmarrin në integrim, sepse kur dëgjon që shqiptarët kanë një integrim të lartë shoqëror, personal, arsimor, kultural, wow, hapet zemra dhe thua, eko, thua, wow, bukur, shumë bukur, ku gjaku që ke brënda nuk mohohet, se them, ja dhe një lajmi bukur shqiptar. E qartë. Pasaj dhe prezenca ime në këshillën e komunës do t'jep të zë dhe shumë shembujve të komunitetit shqiptar që sot prezentojnë vete në shumë sektore të ndryshme. Ka shumë punonjës, punëtorë që punojnë në sektore të ndryshme, ka shumë biznesmen që kanë dhe menaxhojnë biznese në qytetin Lukez, ka shumë studentë që studiojnë dhe bëjnë shumë aktivitete të ndryshme dhe stazhe të ndryshme jashtë shkollore. Edhe për t'i dhënë një zë atyre që japim një oportunitet dhe një mundësi për të hyrë në jetën politike qytetare në Luka. Ne ju urojmë shumë suksese në zgjedhjet 12 qershore dhe jemi shumë të lumtur që na përvajsoni dënjësisht ne si shqiptar. Suksese, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit dhe punë të marrë dhe ditë bukur. Faleminderit.